Biznesmeni dhe politikan Jardia Nikulaj është mbajtur në vëzhgim prej të pak të një jave për ta ekzekutuar. Detajet të reja janë zbardhur nga ngjarja rënde ndodhur mbes ditën e së mërkurës në Shëngjin. Burime nga grupi hetimor bëjnë me dije se nga kçyrja kamrave të sigurisë në zonë, një ditë para ngjarjes shihet një person me të njëjtën veshje, i cili qëndron për disa minuta përreth ambienteve të kompleksit Koral në pronësi të 50 vjeçarit Nikulaj. Po për shkak të skafandës që mban në kokë, identifikimi i tij është i pamundur, ndërsa nuk përjashtohet mundësia që të jetë i njëjti person që ka kryer krimin. Përgjatë dy ditëve janë kryer një sër veprimesh hetimore, si dhe janë bërë kontrole në disa zona, por policia nuk ka arritur të gjejë asnjë provë që mund të shërbejë zbardhjes së ngjarjes. Dyshimet janë se autori, i cili mund të jetë vrasës me pagesë, ka bashkëpunuar edhe me persona të tjerë që e njohin mirë zonën për të kryer krimin, ndërsa është treguar i kujdesshëm dhe profesionist, duke mos dëmtuar asnjë person tjetër që ishte brenda lokalit në momentin e ngjarjes. Ardian Nikulaj u ekzekutua mes ditën e së mërkurës, sapo kishte hyrë dhe ishte ulur në një tavolinë në lokalin në pronësi të tij. Në vijën e parë të plazhit të Shëngjinit, vrasja vijon të mbetet pa autor, ndërsa viktima, i cili ishte një person mjaft i njohur në zonën e Lezhës, u përcol këtu të premte për në banesën e fundit. Në ceremoninë mortore bëhet me dije se krahas të afërmve kanë qenë të pranishëm edhe qindra qytetarë, si dhe politikanë në nivel lokal dhe qendror.